Mirë dita, unë jam Arsimi, i restoranit Ando. Sot do të bëjmë diçka me karkaleca ditë. Po I presëm, në vinë, edhe. Ja filloj. Mos mi përësit shumë gjona se qëtojnë që do karkalecat e detit. Sërë zdojna mi pastru qështu qëshën. Vetëm se me I marinu pak. Këtëm e pak vaj ulliri. Edhe që të ja qesëm pak vaj ulliri. Kryp. Biber zakonisht shumë kush I qetë, por nuk I qes. Kem vajnë e hudrës me pak hudrë. Qështu? Limonin. S'ka fara. Dhe më thonë e marinojnë në mënyrë klasike. Dhe më thonë me 3 komponente, de facto. Kryp, vaj, edhe hudër. Po, mujna mi qitë pak edhe dhe të barë. Pak krejt, duhet me përcjell ato qaj kem punë. Ashtu. Qashtu. Ta kem gatshme. Dhe me bo karkaleca zgare. Së ka paku, jo. I analëm pak. Që është shokret. Bravo. Të bon shumë shpejt. Dhe më thonë shkon të ju ndryshu në gjyra. Qëra. E merë si, dhe më thonë e ka të kustrant, pak e merë matë kustrant, matë ka e kuqja. Ka prej tyne që jënë të kustranta zbardën. Ka që janë të bardha, skuqen, dhe më thonë, ka loj karkaleca. Qështu pilon në flok. Vetën, kadal, edhe dojmë me bo një dressing. Shpejt. Shto. Do ole me prej mundësisht. Po mos t'i harrojmë ato ka të bon.
magdanoz, vaj ulliri, ko Gjasimir vaj ulliri, qashtu. Qashtu. Edhe krypën, pak hudër, qep, me pas qep të reja edhe ma mirë, po mas i s'kem bën edhe këto, edhe shkojmë të e bërzi. Biberin mos të harrojmë këtu. Limonin, gjithsesi, ja hekum një farë qështu, bravo. Edhe shkojmë të e kërku. Ujna dhe pak limon miqit. Jymë qëto ku i kemë edhe këto mujna mi rëtullu. Bukuri, bukuri. Qashtë. Dojmë edhe qështu pra përsesht me u bo. Përzime edhe këto e here. Qështu e s'ka jumë qështu. Qitë lukë qëto. Nuk di çka të gatuaj sot. Nëse nuk ke ide blije, Magi Ide për racion të ri çdo ditë që me garanci ka sukses. Sot përgatisim pasta me mishpule. Presim mishin dhe skuqim. Për mbajtjen e qesës e përziej me ujë dhe pam përgatim. Te ja shtojmë mishit dhe e ziej. Ne vendosim pastat, shtojmë mishin e pulës në salcë dhe i mbulojmë me kaçkavall. I pjekim dhe gati. Tani thuaj diçka. Diçka mahnitshëm e shijshme. Magi Idea e re për racione, mahnitshëm të shijshme çdo ditë. Këto janë veç gati. Edhe pak, edhe pak. Edhe pak në duhet. Kur t'na bonë këtu, marim qesën pjatë, marim qëta spanaqja qesën në qitë tigan, qesën mes edhe dekorojnë pak me spanaq. Kem edhe dresingun e peshkut. I dresingun mujna me bo dhe mënyrat ndryshme. Vjen koha që do t'a bojmë ma ndryshe tjera ere. Temperatura bën me qenë shumë e madhe, se e djeg këtë gzhojën, këtë mirë tash pështjelësën e kësa e djeg, a përmërënë letet pa pjek. Kështu që mojmë një temperaturë konstant, një temperaturë avash, që shtojnë këta lazën të. Qesëm atë qëtu, qesëm edhe pak vaj, jo shumë, s'ka ma shumë se i kësha gjitë ma shumë, spanaqen,
tash e lëshojmë pak flakës më të madhe. Që kështu. Qesim pak grep. Një lugë me përzi, apo një piron të madhe me përzi. Mës të në gjitë, kjo bëhet shumë shpejt. E ngjym pak që kështu me langun e karkalecit. Shumë bukur. Kjo bëhet shumë shpejt edhe bëhet shumë shishëm. Qesim në pjaqë të qështu, t'ja dhëm pak formën. Qëto të shukun, qështu. Limoni. Unim edhe që qështu. Edhe dresingu në fund. Karkalica zgare, ju bof mirë.